rikthyer me pjesën e dytë të emisionit dhe do shkojmë menjëherë në Shkup ku na pret Kim Mehmeti për analizën e ngjarjeve kryesore të javës. Kim, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Juli. Atëherë takohemi sërish pas një jave me shumë ngjarje në fakt si në Shqipëri edhe në Kosovë, por edhe në Maqedoni. Megjithatë, që nga mbrëmja e djeshme, në Shqipëri nuk po flitet për gjë tjetër përveç se për deklaratat e zotit Fatos Nano, kreut të historik të socialistëve, i cili në emisionin Opinion në fakt duket se kishte pasur një metamorfozë ndaj kryeministrit aktual zotit Edi Rama, duke marrë parasysh që ca vite më parë nuk i ka kursyer edhe epitetet më pejorative për të. Sipas teje, çfarë ka ndryshuar? Nuk e di nëse e ke ndjekur intervistën dhe a ke një opinion për gjithë performancën e zotit Nano. Po, e ndoj që copa, sa ta kuptoj që ai është ndër ata të rallët që thotë edhe gjëra absurde, për shembull se rall ku në botë opozita fajsohet për këtë qeverisjen e qeverisë. Por, këtë jam i sinqert, unë kërë dëgjoj emrat e disa politikanëve tanë, më kujtohet plehu politik që gjatë tre dekadave të shkuara prodhuan Shqipëri tona e që tani i kanë mbuluar ato nga që nuk ka dhe kush i pastron. Pastaj të them diçka në parantez, kur më përmendet emri i Fatos Nanës, mua më kujtohet bushtetës i dikur shumë i më më dheu tim, që ishte shumë i afërt me kryeministrin dhe presidentin e dikurshëm të Maqedonisë, Branko Crvenkovskin, për çka unë nësi kohë për të shkruar një koment të cilin e përfundoja me konstatimin se nga misia e tyre nuk ka ndopi as shqiptarë, nuk ka ndopi as shqiptarët e Maqedonisë, as ata të Shqipërisë, po vetëm prodhuesit e uiskit. Të jemi drejt dhe i sinqert, unë edhe nuk i njoh gjitha që marrëdhëniet personale mes mbushtetasve të Shqipërisë, dhe ata gjithmonë i kam vlerësuar dhe i vlerësoj vetëm në përmjet asaj që kanë bërë për MMD-un tim dhe që e kanë bërë për ne shqiptarët e Maqedonisë. Dhe kur bëhet fjalë për intervistën e të fundit të Nanës, nuk shoh çka ka befasuese të papritur në të, kur dihet se ai, si edhe shumë të tjerë, është argat politik që u ka shërbyer të gjithëve, se është nga ata që politikën e konsiderojnë si biznes, ku duhet t'i përmbash vetëm një parimi. Zvlen gjëja e vërteta, për të cilën nuk të paguan askush, apo nuk ke ndonjë përfitim. Për pse shtiremi pra se nuk e dim se edhe atyre që në intervistën e fundit, edhe ata që në intervistën e fundit ai ishan, ai u ka shërbyer paq ndershëm sa edhe piktorit tani, të cilën sot e lavdron. Andaj pse bëhemi, pse edhe nuk e dim se si shumë të tjerë edhe Nanaja është në tregun ku mblidhen argatët, që shërbejnë muratorve të ferrit të politikës shqiptare, e cila vazhdon të ndërtohet. Andaj nuk e kuptoj se cili është, ç'është ajo që e ban këtë intervistë diçka të veçantë, të jemi sinqer nuk e kuptoj edhe gjithë këtë zhurmë lidhur me te, por si do që të jetë mund të thuhet se intervista e fundit e ti ishte nga të të shumëtat, që nuk shpalosin, për që mbulojnë të vërteta, është biset që ka për qëllim të ambulloj të shkurën e rrëfyësit, dhe nga ky ka të vëshim, si pas me e Fatos Nano ka shumë arsye për të mbushtetur piktorin, e njëra nga më të rëndësishme, është ajo se shumë veprimet të piktorit në një farë mënyre e pastrojnë, i pastrojnë njolla nga portreti politik i Nano, sepse si kur mështë ishte vënimi i teatrit, sikur mështë ishte kjo arogancë e piktorit, sikur mështë ishte kjo ngrindje brenda shqiptarve që e nxiti piktori. Atëherë, me siguri që Nanoja do të mbete i vend konkurues në listën për kryeministër më të keq të Shqipërisë të pas komunizmit. Mirë po, tani normalisht, unë mendoj se piktorin askush nuk mund të konkuroj si të tilë. Ndërka që nuk duhet harruar, që edhe të përfundoj, se gjaku politik i Nanës është i kuq, dhe sa do ai të ketë bashkëpunuar me gjithë të tjerët, tani në pleqëri e thërret zëri gjaku të vetë politik. Dhe intervista e mbramshme e Nanës, më së miri shpërfaq të vërtetën, se në tashtin do shta do t'jem vulgar, se në Shqipëri tona ende Shqipëri tona ende janë grashdi për shtachëm edhe për politikanët e haxhuar, e të cilët cilën
Si ato prostitutat plaka që nuk kanë ma mundësi të zgjedhin shtëpinë publike, por dalin në rrugë dhe i jepen të pari që i merë në makinë. Por, si do që tjetë dhe qka do që të thot Nano për Piktorin, asgjë nuk mund të mbuloj të vërtetën se qeveria e Rilindjes tani ma është e harxhuar, të pa harxhuar nga kjo qeveri, kanë mbetur vetëm PR-i i saj dhe pasuria e zhvatur nga tenderokracia. Kur them se është e harxhuar, kanë parasysh faktin se ma Piktoris mund të kërkoj as tepsi, as timon, se ai s'mund të fletë për as një arrirë të vetë, andaj ai mund të gjejë edhe njerëz që dhe e lëvdojnë, po veprat flasin, ajo rënoja në mes të timonës nuk mbulohet. Kështu që, dhe them, këto janë rëvatje të kota edhe unë mendoj se ne i ju japim një dimension që nuk e kanë, nuk e kanë, nuk mund ata të mbulojnë të rate, sepse nëse mundet, me në vërtet të shqiptarët me intervistat të këtila, të mbulohet këtë qeverisja e Piktorit, atëherë nuk është problemi ma të këta që japin kësi intervista. Por të problemi është më i ma. Në fakt... Kini, kur janë shqiptarët në pyti, unë kam këtë parim. Shqiptari, popullim ka të drejt të gatboj, ka të drejt të zgjedh cilën të doj, po unë nuk kam të drejt, andaj kur nuk flas në emër të popullit. Por, them, problemi mund të jetë më i madh se që e kuptoj unë. Ju e thatë vetë në fakt që Nano ka një gjak të kuq politik, pra ka qënë lideri historik i Parti Socialiste. Zoti Rama është kreu i Parti Socialiste sot. Përse është ka që habitshme që Zoti Nano del dhe mbron Zotin Rama në një emision televiziv? Do t'ishte një ta gjësë si kur lideri historik i demokratve të mbron të liderin aktual të demokratve. Ku është problemi? Përse gjithë kjo zhurmë dhe a i ka shërbyer vërtet kjo intervist të Zotit Rama me qënë se ju thoni që Nano gjithmonë është përdorur nga të gjithë dhe në këtë rast po përdoret nga Piktori, a i ka shërbyer se duket sikur ka bërë efektin e kundërt në fakt në opinionin publik? Unë e thashë edhe pak më parë, kjo intervist me asgjë nuk i ka shërbyer Piktori, dhe ç'është më e keqja, edhe në një farë mënyrë e ka groposur thellë edhe autorin e kësaj interviste, edhe vet Nano. Mm-hmm. Mendoj edhe atë pak integritet nëse ka pasur, mm-hmm, me këtë intervista i me dorën e vetë e ka groposur. Sepse, si shteksova pak më parë, për mua, regjimi i Piktorit është i harxhuar, është i harxhuar, ai nuk ka ma, atë nuk mund ta mbroni, me vërtet, nuk mund ta mbroni, unë kam përshtypjen se edhe njerëzit që janë rreth Piktorit ma e kanë vështirë atë ta mbrojnë, mirë po, e kanë për detyrë ta mbrojnë. E tani mua më doli që Nano është rreshtuar te këta njerëz që e kanë për detyrë ta mbrojnë si do që tjetë rezultati, edhe pse e din se janë duke mbrojtur një kufon politike, mirë po ju për kur e keni një obligim të tillë, unë tashti nuk e di, a bëhet obligim moral, a obligim i ndonjë natyre tjetër, mirë po kur e keni një obligim të tillë, ju ma nuk keni zgjidhje tjetër për po se dilni edhe ta mbroni. Vetëm kështu unë mund të arsyetoj këtë, sepse nga anë tjetër unë nuk mund të them se Nano është politikan naiv. A e din çfarë flet? Por kisha përshtypjen se është në një farë mënyrë i detyruar atë ta thotë, sepse ti të dalësh me vërtet, duhet të jesh mbi mesataren, mos them analfabet politik, që për këtë qeverisjen të thuash se Shqipëria ka ardhur në këtë derexhe, shkaku se nuk ka pasur opozitë të mirë. Kjo është absurd. Absurd, do me thanë, sënduesit kanë qenë të mirë, po Shqipërisi kanë munguar opozitë. Unë nuk se Shqipëris nuk i ka munguar opozit. Shqipëris i kanë munguar edhe mirë po, si mund ju të bëni opozit të shëndon në një Shqipëri ku me ardhjen në pushtet, pushtetari njeri okupon mediat. Edhe si mund të flitni? Piktori i ka okupuar gjithë mediat. Ju të dilni edhe thoni diçka kundër Piktorit, atë mban 10 emisione debatuese ku jepet mundësia ati dele dhe të tall, apo të shpall tilla apo ta tilla, apo keni ju atje media që me vërtet të futen edhe në
shtatin bashkëshortor vetëm të mbyllin gojen edhe talent të qetë të sundoj piktorin. Ju në këto vethana më flitni mu për atë se si bëni analiza se si qenë ka opozita. Ase piktori qenë ka një vështetë si cili qenë ka maturuar. Me të tëtë, mos në shqitni, mos në shqitni, mos në... A dini që arë ka një të keqen në gjithë këtë rëfim. Si mund njeri unë këtë se kam kutuar kur të delë publikisht edhe të mendoj se gjitha ta që e dëgjojnë janë disa kafsh të pa informuara, janë disa abdallen që nuk kuptojnë ku gja, nuk dinë atë, edhe ju mund të shitni që të doni. Nuk kalon kjo, nuk kalon kjo ma të shqiptarët, unë besoj se është kështu, nuk shitet ma aqë letë edhe ma për edhe mali i krimbër. Letë shkojmë tani në Kosovë, sepse sytë janë nga Kosova, së shpejti atë janë zgjedhjet e 14 shkurtit, dhe vetë vendosja thotë se Albin Kurti, por edhe Albulina Haxhiu dhe Bajram Mavriqi vazhdojnë të jenë pjesë e listës e kandidatëve të kësaj force politike, madje eksponentë të vetë vendosjes thonë që nuk ka numër në 127 pa numërin 1, edhe pse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve sot ka thënë që votat për këta kandidatë janë të pavlefshme, do të jenë pavlefshme. Ku po e qon kjo situatë Kosovën? Po kjo situatë besoj se gjitha ta që në një farë mënyrë donin ta deklasonin kryetarin e vetë vendosjes, që donin ta venë në pyetje fitore në vetë vendosjes, vetëm u tregojnë kosovarve se sa ai shtetë është në duart e zhvatësve të saj, dhe sa vështirë do e kenë Kosovarët që të shpëtojnë, të shlirojnë Kosovën nga zhvatësit e sajnë. Dhe, si do që të jetë, edhe le mos numrohen votët që do jepen të zamë Albin Kurtit, apo qëtët janë edhe ata 2-3 tjerë, që janë në listë, por që në vërtet nuk janë, që këtë që zëja nuk i pranon, nuk i ulejon të dalin. Si do që të jetë, mua më thot diçka që rinia Kosovare e ka kuptuar se këtë radhë duhet betejen e vetë të qoj deri në fund, për cilën betej e flasë. Flasë për betejen politike që rinia shqiptare dhe kosovare duhet të dëshmojnë pjekurin e tyre politike dhe duhet të tregojnë se u ka ardhë fundi edhe institucioneve shtetrore që nuk formoheshin, nuk kishin për detyrë të mbrojnë Kosovën, të mbrojnë qytetarin, të mbrojnë shtetin, po kishin për detyrë të jenë në shërbim të klasave politike, të atyre që deri djesë ndonin në Kosovën. Dhe andaj mendoj se me këtë veprim të KQZ-s dhe të gjithë atyre që donin në një farë mënyre të nxjerrin nga loja vetëvendosjen, vetëm e forcuan vetëvendosjen dhe fitoria vetëvendosjes do tjetë marramendse, si pas meje. Kim, të falenderoj për gjithë mendimet që ndave me ne. Fundjavë të këndshme.